si grup parlamentar i Partisë Demokratike, si inicius të themelimit të këtij komisioni, në asnjë rrethon nuk do të tërheqemi dhe nuk do të bim pre e atij provokimit të pa precedent të pushtetit ku kërkon me korrigju kërkesën tonë. Pra nuk ka ndodhur asnjëherë që pushteti t'i kërkoj opozitës ta korrigjoj kërkesën e vetë sepse nuk qenë kanë rregull. Ne kërkojmë hetim parlamentar dhe ky ka me qenë i pashmangshëm, i pa evitushëm. Nuk ka me pas normalitet parlamentar pa u themelu komisioni hetimor parlamentar me arrit me i hetu këtë dy çështje tepër të rëndësishme. Edhe një për e theksej. Në emën timportit jëndo 125 milion euro që nuk po tregohet sa janë shpenzuar. Në emën timport që nuk ka ndodhur, është dyfishu çmimi energjisë elektrike. Qytetarët kanë pagu fatura të dyfishta të çmimit energjisë elektrike. Pra këto janë të patejkalueshme. Këto nuk mund të tejkalohen. Këto do të hetohen.